Paraditën e sotme është mbajtur diskutim publik për draft statutin e ÇKMF-s. Ky statut parashef funksionimin e këtij institucioni prej departamenteve deri tek përzgjedhja drejtuesit. Drejtori i shëndetësisë Kemal Emini ka dhënë sugjerimet e tij që lidhen me përcaktimin e udhëhecit të ÇKMF-s. Është mirë që po ndodhin disa ndryshime, shtohet këshilli drejtuese për dy anëtarë, sindikata dhe shoqata për mbrojtjen e drejtëve të pacientëve. Prokurimi është më afër për procedimin e lëndëve të ndryshme. Edhe ato ndryshimet që realisht mësi ka realizuar spitali i gjinekologu pediatri, mamia. Por unë e kam një vrejtje, e kam pas edhe një kalum, që edhe mund ka brengose atë që pse nuk ka drejt me qenë drejtori që këmë fës profilit tjera, edhe klinive shëndetësore, stomatolog, biokimist, radiolog, po edhe infermier bachelor, po edhe të tjerëve që punojnë në kodër që këmë fes juristi ose ekonomisti, kur kanë ngritje akademike të njëjtë. Drejtoresha që këmë fes në Ferizaj tha se ky diskutim publik po mbahet për herë të dytë dhe është obligativ për të specifikuar mënyrën si do të funksionoj shtëpia e shëndetit. Si që tijet, dhe më thonë, kjo është rasti, apo dhe më thonë takimi, apo diskutimi i dytë publik që po mbahet për draft statutin e që këmë fes. Praktikisht draft statutin unik të ÇKMF-s, të cilën shumica e komunave të shumica e ÇKMF-ve të komunave tjera e kanë aprovu, dhe më thonë kuvendet komunale, tash kam bitur dhe më thonë të aprovot edhe në komunën tonë. Praktikisht draft statutin është përpiluar në bas të uzimit administrativit, dhe më thonë nëmër 04-2020, dhe bazuar në qakurin informative nëmër 04-2020. Draft statuti unik i ÇKMF-s, dhe më thonë, parashe që të plëtsohën vetëm ato specifikat e ÇKMF-ve në nivel komunal. Të marë parasysh se në komunat të ndryshme ka specifikat të ndryshme ÇKMF-ja. Stomatologu Driton Krasniqi ka propozuar që stomatologjia në ÇKMF të bëhet departament për shkak të numrit të madh të mjekve që ka, teksa propozon që mos të specifikohet që të drejt përzgjedhje të drejtorit të jetë vetëm mjek familjar për të kenë mundësi edhe doktor të tjerë të emrohen udhëheqës të këtij institucioni. Të drejtë edhe stomatologu, edhe specialistat e stomatologjisë, edhe specialistat e lëmive tjera. Kjo është e njëjta sikur me një shkollë me konkurru një drejtor dhe me qenë vetëm profesor historis. Dhe më thonën, po më duket që është e njëjta. Edhe ne dhe më thonë kemi të drejt pasi që jemi punëtor dhe kemi drejtat e barabarta. Pjesën tjetër që deshta me diskutu që stomatologjia është sektor. Tash kemi 80 punëtor. Propozimi jem kishë qenë që dhe stomatologjia me kalu departament pasi që aty kryen edhe shërbime tjera specialistike, si që është kirurgia orale, paradontologia, protetika. Më tutje edhe të tjerë të pranishëm kanë dhënë vërejtjet e sugjerimet e tyre për këtë statut, teksa i mbetet kuvendit ta votoj më pas, ndërka që deri më 4 qershor do tjetë në konsultim publik.